Disa arsye pse Brezovica duhet vizituar patjetër. Qendra kryesore e skijimit në Kosovë. Brezovica është vendi më i njohur për sporte dimërore në Kosovë, me pistat e saj të ndryshme për fillestar, të avancuar dhe profesionist. Çdo vizitor gjen rrugën e duhur për të skijuar apo snowboarding. Pamje mahnitëse natyrore. Rrethuar nga malet e Sharrit, Brezovica ofron peisazhe të jashtëzakonshme dimërore, pyje të dendura dhe liqene alpine. Madje edhe në verë, zona është perfekte për hiking dhe eksplorime natyrore. Aktivitete për të gjitha stinët. Gjatë dimrit, skiing, snowboarding dhe snowshoeing, ndërsa gjatë verës, hiking, biking, ecje në natyrë e fotografi mahnitëse. Po ashtu, relaksimi në ajër të pastër dhe qetësi larg qyteteve. Afërsia me Prizrenin. Vetëm rreth 40 minuta nga qyteti historik i Prizrenit, mund të kombinoni vizitën në Brezovicë me një shëtitje në qytetin me arkitekturë të veçantë, ura të vjetra dhe kuzhinë tradicionale. Vend turistik. Brezovica ka hotele, kabina, ski lifting dhe restorante që bëjnë vizitën të rehatshme edhe për ata që nuk janë profesionist në skijim.